Paglia. Olhou? Não, eu, para ti, olhou. Paglia, para ti, kofi. Po i që vëllë si zhegë. Hajtë se jemë të bugoti, gruja i bunë i goti, krejt me tisha, me krejt. Ka për mënë. Pje i kofe, hesëm. Ka për mënë. Hesëm për deti, pronti, ka zhë. E bobën? Po dhe bobën dhe penon, që qilëca t'i lakë shpis. T'i lakë të pëtinon qilëca, kjerën tjetër e ki. Me hongër me pimora, në 5 dit, tani që të kujdesit i për bobën edhe. E s'pa mënë bobën dhe mos dhe qisha? Pa, jam djena, që është po mënë bobën, a fa pe këshyri ti. Pa, pe këshyri, po ti te ban me zonë, që po shkoj në ditë edhe e me po ka qef me shku, po ka qef me ka lirë. Që është po ka qef me ka shkoj të thonë? Po qef me ka me lirë, e lirë vla, dhe e s'po dhem plokin për dhe ka marrë vla, se me ngajtën e masina. Do të ti pas ke rohë pishman? Jo, i këmë rohë pishman, për aja s'po dhem. Po jo vla, se aja po dhem me shku në ditë i pak. Po dhe me shku në bushem, edhe aja. Do të ti pas ke rohë pishman? Po jo, one si këmë rohë pishman, po gruja s'po dhem. Po ti, one pron të thira, dhejta. Po ti, më thira në pranova, se bove ka më dhone. Po. Po aja nuk po dhen. Po të të në të me shku i lirë, që të meraj? Po one, kërë dajtë të mrevloj mora, bove, ke qyri, se 10 vjetë jam të qyrune. Po ane, as jetë të kujdes për ton, po në regull, as jetë me po, as jetë me qutenik. Po e di jo lo, po ti janë me pension e me ka krejt. Po dhejta mrevloj 5 ditë, Has mi të kësha këshyme, pa e zdet po ko që e gruja me... One si bobe këshyri po gruja pa dhe t'ju, aje ka morë lavi edhe vlavi në ta mërë apet në beti, pëse mërë? Edhe aje mërë tha me thmit, vetë me gruja, vetë ta mërë në beti. Me po bobe arre në dyko me në qështë të kënë të qadra edhe kuj puna. Së po dhe në gruja, së po dhe në minë kam pak ma të rritën se te edhe... Së po të nëmërë e basë dyhe në dyhe në qërë. Së po dhe në Në ka mojt, në ka rrit që që farjoli. 5 dit nuk jenë gjendje me këshur bobe. Allah vi që edhe me t'ka zu që s'moj, banë zhidhe që shdur të heta, që ka që? Mërë bas, joll, halal. 5 dit si jenë gjendje me këshur bobe. Qa e të bo ti këto? Qa e të bo? A pak po dërëj të shpia dhe shtu të orna? Qu, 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 shpejt. Shpejt mu que. Hajde mrena? Shpejt, ta shë ndetjo në ti të marë. Qu, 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 qu. Hajde. Hec, ta shë ndetjo në ti të marë. Shpejt. Pak me ki që të ndetën, po të shumë, po të lojt, po të shpolloj, edhe ndetje. Hec, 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 ma shpejt, bidi. Ma shpejt mu së bëllo. Shpejt mrena, edhe ndetje të ashtë në ty të bojde. Shpejt mrena. Së ndë as ndetje me shku, as nukon të ashtë të njëtë në ty të bojde. Hec, bëllë tome, shpejt. Mu së bëllo rëz. Hec, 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 shpejt, shpejt, bëllë tome në olë mu këto, olë mu. Ojo! Ku je të ma qua? A bëllë me do reqë të shpejt? Me lomë, shpërlomi, lomë, ongër, au, dajtëm! A në aroneve, o kërë në regull, po ta shëtë në deti me marën në veti bobo në dëna, që të ma hapër shpiti, boba, bolu bomo, a në deti ta shëtë ta marë këto, a? Po së përmera, e me fulla në tonë përmera! Le, që ku dush të motrat e veta, ku dush me leve në deti ju, që të pushim e kumprit, për shtek morë për punës pushim, po shka të ta zra ullën me morën në deti pas dyrë? Po ma zëm ullën, e jam që ashtë mos me morë, zhjith, jamu, jakto. Jamu, jakto, hera fundi që tëmë. Ja unë, ja boba, e që shumë ka armo. Boba tem, me kone që akëshyë shpitem. Je marë për ty, je për kitë familje. E joj, e shpëlloj, edhe me hongë për ndeti, nuk du me boba në dojnë, merë vesh. Sumë për të duroj e në letin kërë, papi gjen e nga shpis për i tina, për i barna, për i pështakut, edhe ta shta marë në vëndeti. A unë ndeti për du me shku me për shumë ish me ty, nuk ka te i vesh me ty. Zgjell, jam, jam. Kush ta ka boqit shpi ty? Nuk më interesu. Që këta ka bon që të pasuni, ta është për t'i vjenera. E, ja mu s'me marë, a i tjetëri s'po t'a merë, unë e më t'i këshirë për shtë dhëtë, juaj, 5 dit ka me mojë, që shka thonë, ata dje pe marë, pe mojë. Po, sa, po i rapi shmanë!
A thot ku po thume në babën, shpim e nëmet? E fundit qërë, jam uja babën të ndeti nuk ta du dhe pik! U kry, qërë dhe fundit, on ose baba jo? Qaj të ba, qaj të ba, a i të di qaj të ba? Hej, a i të di qaj të ba? Qaj të ba, shumë adora! Thank you.